Jam Ola Bruko, ky është emisioni Pikat Mbi në studio sot jam me zotin Artur Zhej nga 360°.al dhe me avokatin e mirë njohur zotin Spartak Gjela. Përshëndetje të dyve, mirëseerdhët në Pikat Mbi. Vendosëm tani në këtë mënyrë programin për ditën e sotme, një material i përgatitur nga regjizorja e këtij emisioni Ishela Boksi që tregon situatën më të fundit në Ukrainë, e cila ndodhet në ditën e 7 të pushtimit ruse, ndërsa Kharkovi është në sulme intensive rusët thonë se kanë marrë edhe Khersonin. Autokolona ndërkohë me blinda e tanke 65 km e gjatë, sipas informacioneve që vijnë nga Ukraina, tashmë ndodhet vetëm 15 km larg Kievit, ndërkohë që kryetari i bashkisë së Kievit deklaroi se bashkia e këtij qyteti është sulmuar me raketa. Dje u mblodh në një seancë të jashtëzakonshme Parlamenti Evropian, në nisje të cilit kryetaria dha lajmin se do të nisnin procedurat për dhënien e statusit kandidat të Ukrainës për në Bashkimin Evropian dhe do të nisin hetimet për krime lufte në Ukrainë. Sot Zelenski kërkoi mbështetje më të madhe nga Perëndimi pasi siç thaj Ukraina nuk ja del dot e vetme. Sa kaq presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden gjatë fjalimit të mbrëmjes dje tha se Putin nuk e ka iden se çfarë e pret dhe se Rusia është e izoluar tashmë nga bota më shumë se kur ai u zotua se do ta ndal luftën. Çështja është sa do të rezistojë Ukraina. Zoti Zhej. Në fakt të rejtë përmëndje në deklarata shumë fort e presidentit amerikan, duhet nuk shumë rrall, po formulohen shprehje kaq të forta, kaq të nëmbizuara, se ajo që Putin nuk e di se çfarë pret ose praktikisht kjo është një kërcënim i hapur. Dhe kjo u shëqurë me një ovacion, gjithë Kongresit Senat Amerikanit në bashkë, një sansë, po themi asambleare, duke mbështetur për te krave, pra të demokrata për republikan, dhe ishte një ovacion i plot, pra do thotë gjithë Amerika ishte me Biden në atë moment, dhe pa diskutim kemi shkryuar një harki zjartë, dhe mjetë Washingtonit dhe Bruxellit, dhe nuk ka ndodhur asnjëherë një rezonancë e këtyre niveleve, një përçarje zero në kampin oksidental, po themi. Kjo vetëm e shkatron komplet planin dhe strategjinë e Putinit, dhe sipas informacioneve që japin shërbimet, organet mediatike të shërbimeve sekrete të NATO-s, ka dhënë urdhër për intensifikimin e sulmit, pra ai do ta mbylli sa më shpejt Trump, të turp të ti në publik, në mënyrë që të ketë mundësi të ta hedhi. Pasi ka ngelur një situatë ku nuk ka këthim brapa dhe vetëm rrugë që ka të si para. Por, po ashtu, ka njoftime shumë të besushme, që paknesia nuk është vetëm populore, dhe, sot, po thejmë, opozitën e ruse, po e drejton nga Burgu, kryetari i opozitës, i është dënuar me 2 vjet e gjysë, dhe i ka ftuar rusët dhe opozitarët rusë për gjithë opinionin publik dhe sensibilitetin rusë të dalë çdo ditë në shesh, çdo ditë, çdo orë, të protestojmë kundër luftës në Ukrainë. Kjo është pra vendosja në tërmjet dy zjarësh e Vladimir Putin. Gjëja e tretë për të shënuar është qëndrimi hibrid i Republikës Popullore të Kinës, e cila në vend që të mbanin qëndrim, po themi, të hapur për krah Putinit, pak të publikisht, jo se nuk e ka mbajtur, ka kërkuar që të dominoj paqja mbi konfliktin, dialogu mbi përplasjen dhe, se thush, për të formuluar hapësira komunikimi dhe lufte. Pra duket se Putin është tani vetëm edhe nga Kina, pra nuk ka një mbështetje të hapur. Vetëm një vend që e mbështetje të hapur është Pakistani, por është tepër larg skakjerës së ngjarjeve në Europë. E kuptoj. Zoti Ngjela, i cili është gjithmonë aktiv në rrjetet